me ceremoni kombëtare dhe fetare. Janë përkujtuar në fshatin Slatin dëshmorët e kombit të rënë në vitin 2001. Fillimisht janë bërë homazhe tek pllaka përkujtimore në qendër të fshatit, kurse më pas janë vendosur kurora me lule të freskëta mbi varet e dëshmorëve dhe martires 9-vjeçare Adelina Arifi. Kësisoi banorët të këtij fshati, mysafir të shumtë, veteran dhe invalid të luftës, si dhe familjar të dëshmorëve, nderuan dëshmorët duke bërë homazhe tek varezat e fshatit Slatin. Me këtë rast është përkujtuar dëshmori Murteza Netemi, i rënë në luftën frontale më 23 korik të vitit 2001 në hyrje të fshatit Slatin. Atë dit, Slatina humbi dhe martiren, pasi që u vra Adelina Arifi, e cila sapo kishte mbushur 9 vite. Dëshmori Murteza Netemi me emrin e tij solli portretin e luftëtarit të lirisë. I sprovuar për çështjen kombëtare, Murtezani nuk mund të mos ishte në frontin e luftës pa liri. Te këtë liri ata nuk e deshën vetëm për vete, por për të gjithë ne. Dita e kopshme 23 kurikut kur në altarin e lirisë ra Murtezani Netemi ishte e trisht, ishte e dhimbshme. Po këtë ditë fshatit tonë një kuput lulja më e bukur që kishim. Adelina Netemi u bë martirja më e re sakrificës dhe idealëve kombëtare që përqafuan fort gjatë vitit të krenarisë, i madh e i vogël secili në mënyrën e tij. Kur ende ky fshat po shëron të plagët e këtyre humbjeve. Mëngjesin e 28 korikut po të ati viti, vjen dhe një lajm tjetër i rënd. Bie dëshmor, Burim Huseini, student në Universitetin e Tetovës. Dhimbja nuk mund të ndalonte me kaq. Më 28 korik në altarin e liris, bie dëshmori kombit Burim Huseini, i brumosur me ide kombëtare, poeti dhe intelektuali i ri, krijimet e të cilit prisnin dritën e botimit, vendosi të vesh uniformën e UÇK-s dhe së bashku me shokët e tij të bashkangjitur kauzës së luftës, duke rënë i pavdekshëm në altarin e lirisë. Po ashtu në këtë fshat është përkujtuar dhe veprimtari hershëm i çështjes kombëtare Enver Ademi, i vrarë në vitin 2007 në Kosovë në rrethana ende të pasqeruara. Sikurse disa vendbanime, edhe fshati Slatini i komunës së Tarcës u përfshi në luftën e vitit 2001, ku u shkatruan shumë shtëpi dhe të mira materiale. Gjatë vitit 2001, krahas dëmeve materiale, po ashtu kishte edhe viktima në civil.